të së sotme të studentëve kleti të përshëndesë mi mbrëma. Rreth 10 orë studentët tu para Ministrisë së Arsimit kanë vendosur që ta mbyllin protestën për ditën e sotme. Ata kanë vendosur që protesta të vijë sërish nesër, në të njëjtën orë, në të njëjtin vend para Ministrisë së Arsimit, ndërkohë që dy grupe tjera, një grup është tek Kryeministria dhe një grup tjetër i shpërndar në pika të ndryshme të Zogut Zi është tek rrethrot udhimi tek sheshi Zogut Zi. Un kam pranë meje këtu arbi dy studentë që kanë qenë gjatë gjithë kohës në protestën tu para Ministrisë së Arsimit, të cilët do na shpjegojnë arsyet e tyre, sepse qëndruan këtu dhe nuk ikën tek Kryeministria dhe pse mbyllën protestën pikërisht në këtë moment, ndërkohë që kishin paralajmëruar një përshkallëzim të saj dhe mosdërprerje. Atëherë më mbroma përshëndetje. Pse morët pikërisht këtë vendim ndërkohë që kishit paralajmëruar që protesta do të ishte pa afat dhe nëse nuk do të merrnit një përgjigje ajo do të përshkallëzohej? Doja të thoshja diçka në fillim, që protesta ka nisur këtu para Ministrisë së Arsimit, po vazhdon këtu dhe do të mbyllet këtu, vetëm kur të plotësohen 8 kushtet dhe pa negociata që ne i kemi dërguar kryeministrit. Ne nuk donim që të iknim në kryeministri apo të Zogu i Zi, sepse si që pa dhe vetë kemi një përçarje të studentave apo të protestës, pra ndaj dhe që nga nesër dhe ditët në vijim, protestat të zhvillohet vetëm këtu para Ministrisë Arsimit dhe u bëj thirrje të gjithë studentave që të vinë këtu dhe të vazhdoj protestat si që ka vazhduar të gjitha këto ditë që kemi nisur në orën 8 në për fakultete dhe në orën 10 kemi qënë të gjithë para Ministrisë Arsimit. Pse u përçat? Kush mendon ju se është arsyeja që u përçat dhe pse një pjesë nga ju shkoi drejt kryeministrisë dhe pjesa tjetër tek Zogu i Zi? Kjo besoj se kuptohet. Mes nesh ka dhe studentët cilët janë të antarësuar në forumet rinore të partive politike. Prandaj dhe ata kanë dashur që të shkojnë tek kryeministria për të rrëzuar qeverin. Neve nuk duam të rrëzojmë qeverin, ne duam që qeveria t'i dëgjojë kauzat tona, të plotësoj kërkesa tona. Nuk duam, nuk kërkojmë rëzimin e qeveris, si që duan... Si që duan edhe këto studentat e forumeve rinore. Nuk mund të quhet edhe 100% përçarje, sepse cili ka mendjen e tij në fund të fundit, disa vendosën dhe i kena ndi, disa këndej, ashtu e ndjen, ashtu e bërëm. Ne vendosën rini këtu nisi, dhe besoj këtu do përfundojt. Ne... Çfarë veprime do ndërmerrni nesër? Duke qenë se prej 7 ditës nuk keni marrë akoma një përgjigje dhe kemi përshkallëzim të protestës. Siç e vu të re dhe sot, protesta mbaroi më vonë dhe ditën e vijim do mbaroi akoma më vonë, do mundohemi ta mbajmë sa më gjatë protestën dhe gjithashtu bërëm dhe thirrje të gjithë qytetarëve, të cilët mund duan që të na bashkohen. Po, ne nuk pranojmë të bojkotojmë bizneset e tyre nëse mund. Po, nëse mund, ne i bëjmë bojkot arsimit dhe mësimit, do bojkotojmë mësimin, ndërsa ata të bëjnë bojkot bizneseve të punës, pra punës. Me përshkallëzim kuptoni vetëm zgjatjen e orarit të protestës, jo diçka tjetër? Për momentin këto kemi, përshkallëzim i protestës, kemi vetëm zgjatje e protestës deri në orët e vona, dhe bojkot të punës në qoftë se qytetarët duan dhe të bashkimit të trabashkojnë qytetarët në protestën tonë. Negociata nuk pranoni, duke qenë se një pjesë e studentëve me sa jemi informuar do të jenë me kryeministrin Rama në një përballje tjetër. Ju do pranoni të ulni në dialog? Jo, nuk pranojmë të ulemi në dialog me kryeministrin. 8 pikat janë shumë të qarta, kryeministri duhet që t'i zbatojë. Atëre Arbi, është pikërisht ky qëndrimi i studentëve, siç e dëgjuat edhe ju, ato janë të vendosur që mos të tërhiqen, mos të negocion me kryeministri Rama dhe me qeverinë dhe janë të vendosur që protestën të avjojnë pikërisht para Ministrisë së Arsimit. Siç e dëgjuat, ato thonë që një pjesë e studentëve që kanë shkuar para godinës së kryeministrisë janë të rinj student për që janë të antashtuar në forca politike që sipas tyre nuk synojnë që kërkojnë zgjidhje për 8 pikat, por përveç këtyre 8 pikave kanë synim edhe rrëzimin e qeverisë, një synim që këto studentët shprehen që nuk është arsyeja pse janë mbledhur këtu para Ministrisë së Arsimit. Arsyeja sipas tyre është plotësimi i kërkesave tyre, të cilat ato i citojnë si kërkesa minimale për një student dhe nuk deri në momentin që nuk do të marrin një përgjigje dhe nuk do të gjejnë një zgjidhje për këto kërkesa, ata nuk do të lëvizin nga Ministria e Arsimit, që sipas tyre është vendi ku kanë nisur dhe ku do të vijojë kjo protestë dhe jo në le të themi para godinave të tjera te kryeministria apo siç është
ndarë disa tek rrethrotullimi Zoguzi. Kaj duhet të pyes nga momenti ku po raporton shikon një zbeje të numrit protestuesve student në ambientet e jashtme të ministrisë sepse më pas do të shkojmë me planet tek kryeministria, thjesht për të raportuar këtë fakt. Atëherë Arbi, studentët përshpërndan sepse siç e thash, ato lajmëruan mbydhjen e protestës, përfundimin e saj për ta vijuar sërish nesër. Çdo student do të niset nga fakulteti dhe nga universiteti i tij për të bashkuar sërish në orën 10 më përpara godinës së Ministrisë së Arsimit dhe jo përpara ndonjë godine tjetër siç e thash. Kështu që shpërndarja e studentëve është e kuptueshme duke qenë se u lajmërua me megafon që protesta mbydhet pas rreth 10 orësh. Okej, okay. Kaj duam të falenderoj për raportimin.